ishte një natë dimri e vitit 1958. Kishte kaluar ora 12 pas mesit të natës. Shiu që kishte rënë gjatë gjithë ditës kishte filluar të fashitej. Qyteti kishte rënë në gjithësi i lodhur nga dita. Diku dëgjoheshin tingujt e një pianoje. Ishte pianoja e shtëpisë së kulturës që gjëmonte në duart e prej Jakovës. Vëma e vogël, megjithse me dritaret nga veriu nuk ishte e ftohtë. Zjarri gjithë ditën kishte bërë të tijën. Megjithatë, kompozitori Prengi Jakova ishte pushtuar nga ethet e operës së parë shqiptare, Mrika. Preka u ngrit. Pa orën, duke u çuditur për vonesën, kish plot dhjetor pa luajtur vendit. Hodhi palton krahëve, mbështolli grykët me shallin e lezhë dhe dal nga dalë zbriti shkallët e mermerta drejt portës së madhe të shtëpisë së kulturës. Si për gjumur, mbylli portën nga jashtë dhe filloi të këndonte. Kështu kaloi kompozitori qindra net pa gjumësi e shqetësimi, duke jetuar dramën e Mrikës, në nësëmar, të dajës gjinë. Këto figura kishin hyrë thellë në shpirtin e tij poetik, vuanin dhe gëzonin tokë me të, si ti kishte lindur një nën. Por, jo vetëm Preka jetonte me shqetësimin e operas. I gjithë qyteti ndiqte ecurinë e saj, siç ndjek prindi fëmijën e parë. Kudo në familjet shkodrane flitej për operan. Thonë se Preka e mbaroi aktin e dytë të operas, shprehej një i moshuar, teksa tjetri i përgjigjej. Po, është e vërtet, tani i po punon për aktin e tretë. Copëzat të tilla biseda zgjej kudo. Dhe muajt kalonin. Opera po i afrohej fundit. Amatorët e shtëpisë së kulturës kishin filluar të mësonin pjesët e operas duke i dëgjuar prapaderës së dhomës ku punonte kompozitori. Dhe ja, erdhi çasti shumë pritur nga të gjithë. Opera përfundoi së shkruari. Një detyrë e re, po aq e vështirë, e priste kompozitorin dhe amatorët. Ta vini në sken. Kishyr, vjeshta e vonë. Tani më në shtëpinë e kulturës nuk qëndron të ndezur vetëm një lampë, por të gjitha lampat. Diku punonin solistët me regjizorin Andres Kanjeti, diku kori me mjeshtrin e vetë, diku orkestra. Dhe ja, nëntori mbylli faqen e fundit të kalendarit. Në rrugët e Shkodrës, zbardhënin afishet e operas. Dhjetor 1958. Teatri Migjeni i sapo përuruar, zizëllente nga lampadarët dhe gumzhinte nga bisedat e spektatorëve. Prapa perdes, këngëtarët amator dridheshin nga emocionet. Kompozitori tani i dirigjent zihente në vetvete. Vau, si do të pritet opera ime nga publiku? Qasti aq i pritur erdhi. Qindra spektatorë të teatrit Migjeni, në atë gjysmë mungëtir, pan të kungrit një dorë që mban baketën. Tingujt e orkestrës u derdhën në salë. Ishin tingujt e operës së parë në historinë e muzikës shqiptare.